Përshëndetje nxënës. Në orën e abetares, sot do të punojmë temën punimi I shkronjës e të madhe dhe të vogël të dorës. Për këtë do të duhet të më ndiqni me kujdes në tabelë. Shikojmë figurën. Cila është kafsha që shikoni këtu? Ky është një elefant. Elefanti është një fjalë që ka në trup të ti shkronjën e. Për të shkronjë për të cilën e po flasim. Këtu kemi dhe modelin e shkronjës e të madhe të shtypit dhe e të vogël të shtypit. Shkronja e, rikujtojmë dhe njerë që është një zanore. Duke par figurën, ne do të gjejmë se në çfarë pozicioni ndodhet shkronja e në trup të këtyre fjalëve. Shikojmë figurën e parë, peshku. Ne e dimë të gjithë që peshku qëndron në ujë. Fjala peshku ka në trup të saj shkronjën e dhe më sakt e katë në mes të fjalës. Kemi fjalën anije. Ania është një mjet lundrimi në det. Në trup të kësaj fjale kemi shkronjën e. Dhe më konkretisht, shkronja e ndodhet në fundin e kësaj fjale. Gjithashtu kemi dhe fjalën era. Fjala era, e cila është një dukuri natyrore, ka në trup të saj shkronjën e. Pozicioni saj është në fillim të kësaj fjale. Pra shkronja e mund të përdoret në fillim, mund të përdoret në mes, ose edhe në fund të fjales. Tani do të ndalemi tek modeli I shkronjës e të madhe dhe e shkronjës e të vogël të dorës. Shikoni me kujdes modelin e paraqitur në tabelë. Për të bërë shkronjën e të madhe të dorës, do të veprojmë në këtë mënyrë. Do të bëjmë një vij të përkullur që do të fillojë nga e majta në të djathtë dhe më pas duke u përdredhur dhe vazhdon përsëri nga e majta në të djathtë ku ka dhe këmbën e saj. Këmbë e cila do t'i shërbej për ta lidhur me shkronjat e tjera. Për të bërë modelin e kësaj shkronje, ju do të duhet të ruani një largësi nga njëra shkronjë tek shkronja tjetër. Dhe si që kam thënë, për këtë ju mund të përdorni gishtin tuaj tregues, I cili do të ndihmoj për të mbajtur largësin nga njëra shkronjë drejt shkronjës tjetër. Tani kalojmë tek modeli I shkronjës e të vogël të dorës. Për të bërë këtë shkronjë, ne do të nisemi nga e majta në të djathtë, duke bërë një vij të lakuar, e cila bëhet pak sa gjarë përushe, dhe kalon pastaj në pjesën fundore të vijës me një këmbë të kthyer nga krahu I djathtë, këmbë e cila do të na ndihmoj për ta lidhur atë me shkronja të tjera gjatë formimit të rrokjeve ose të fjalëve. Pasi bëjmë modelin në fletoren tonë të modeluar, ju do të duhet që të kaloni në fletoren e thjesht ABC. Dhe aty ju do të shkruani nga dy reshta me shkronjën e të madhe të dorës dhe dy reshta me shkronjën e të vogël të dorës. Më pas, ju do të shkruani dhe rrokje me dhe rrokjen N. Kujdes, këto rrokje do të shkruhen me shkronja dore. Në këmbën e tingullit ose të shkronjës M, ju do të lidhni shkronjën e re që mësuam sot E dhe do të formoni rrokjen me. Po kështu do të veproni edhe për të shkruar rrokjen N. Ndryshe nga rrokja e parë, në fillim ju do të shkruani tingullin ose shkronjën E dhe në këmbën e saj do ta lidhni
me shkronjën që kemi mësuar në. Pra nëse unë do të bëj modelin në ajer, gjithë të cilën mund të bërni edhe ju, flasim për rokjen N, do të veprojmë në këtë mënyrë, nga poshtë do të ngjitemi lartë, do të bëjmë një hark të përdredhur, kalojmë në krahun e djathtë dhe në këmbën e shkronjës E, do të vazhdojmë me modelin e shkronjës N, e cila ka dy vija të përkullura dhe në fund mbaron me një këmbë të kthyer përsëri nga krahu i djathtë. Në këtë mënyrë ne mbarojmë së shkruari rokjen N. E provojmë së bashku rokjen me. Atëre, fillojmë nga pozicioni sipër i vijës, bëjmë një vi të përkullur, 2, 3, në këmbën e shkronjës M, vazhdojmë me shkronjën E, përsëri një vi të përkullur që kthehet nga e majta, dhe këmba e saj që shkon në krahun e djathtë. Në këtë mënyrë, ne shkruajmë dhe rokjen me. Për ta patur më të thjesht, ju do të praktikojnë në fletoren tuaj të punës për t'i shkruar këtë rokje. Jam e sigurt që ju keni për të punuar shumë mirë. Punë të mbarë. Faleminderit.